jemi së dashur të televizionit First Channel, si që njëftuam edhe me herët në emisionin Antipod, sot do jetë drejtori shërbime publike dhe emergjence në komunën e Obiliqit, Borim Gërguri, ku do flasim për, thamë ashtu, për gjitha zhvillimet në komunën e Obiliqit nga ardhja në pushtet e kryetarit Xhafer Gashi, por fillimisht Mirë të dashur, do flasim edhe për disa probleme ku janë paksa të veçanta në komunën e Obiliqit, duke pas parasysh se kemi termocentralet pikërisht në këtë qytet dhe gjithë këtë dritë që e kemi fal komunës së Obiliqit, pse na vjen nga kjo komunë ndriçimi dhe gjithë rryma. Okej, sidoqoftë jetë, mirë se erdhe në studiot e Antipod në First Channel, zoti Gërguri. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Zoti Gërguri, para se të kalojmë tek disa tema të tjera, fillimisht do ju pyes pasi dje, dhe sot kishim probleme të shumë të lidhe me vërshimet, me rreshtjet e borës, pastaj sot kishte edhe rreshtje shiut dhe shkrirja borës e bërja të pak sa më të vështirë, do të thotë dhe janë ndihmoj ashtu që të ketë vërshime. U përmend edhe komuna e Obiliqit, si menaxhuat në këtë situatë? Fillimisht faleminderit për ftesën që më bëhet, po besoj që është emisioni i parë vitin 2016, po shoqëzoj rastin për gjithë televizionistët dhe dëgjuesit, ty uroj festat, shëndet mbarësi. Edhe një shtetë, është më shtu drejtori shërbimeve publike emergjenca, po ashtu edhe zëdhënës edhe i komunës. Po, mbas fillim viti, po vlasë cilë i kalum me menaxhimin e borës, këto dy ditë e fundit kemë pas edhe të reshurat. Mi po fatë barësisht jenë menaxhu dhe gjendja është e qetë. Kështu që kemë shu edhe një mesaj, për pos një dy rase që kanë qenë në rase të nivellit të ullët, i konsiderojmë, të kanalizimeve, edhe të janë trajtu, nuk kemë pas raste tjera. Për fat mirë, viteve të kalune, kemë pas vërshimet e jashtëzakonshme në pjesën e lumeve dhe pjesën e kanalizimit. Mirë po, kemë investu bukur shumë dy vitet e fundit, këtë drejtim që spaku vërshimet mute i kalu me dame sa më të vogla. Gjendja është nën kontrol, kemë kriju edhe shtabin, edhe pjesën teknike të shtabit emergjent, jemë 24 orë në shërbim të qytetarëve, janë edhe numrat prezent, kështu që gjithë qytetarët çdo ankesë apo çdo vërejtje që kanë apo çdo vërshim, nëse ndonjësh ka shumë të ndodhë, ata mund të drejtohen komunës së Obiliqit dhe me marr shërbimin nga mundësive që ekzistojnë. Fati ka qenë i tillë që ka ardhur, spethom me kuptimin shumë shpejt, si drejtori dhe si komunë jemi ballafaquar që i thonë se jep është viti i dytë, mirëpo radhazi 3 herë me emergjenca të tilla. Kem pas 2014-ën dhe 2015-ën për plas vërshimet. Edhe ky viti i tretë kemë su mësime për e të kalunë, kështë që domi është bukur i vogël, falë investimeve, falë kryetarit komunës, bashkarish me ekzekutivit se të gjithë funksionojmë si ekip, kemë morë masat preventive që me qenë sa më i vogël domi në tarmë. Kështë që edhe i falenderoj edhe qytetarët për bashkëpunimin që kanë tregu deri në këtë momente. Të ke fundit të jenë vërshime natyrore, duhet solidaritet i përgjithshëm. Po ndodhe gjithkon. Gjithkon. Sa i përket e përmend edhe borën, është një fatvarsi, vilen me theksu buvles, se me datën 34 është menaxhu buvles sistemi i borës. Një raport që i kemi nga ekipet në teren që kanë qenë drejtorisë shërbimeve publike dhe policisë së Kosovës, për fat mirë, vilen me theksu, nuk kemi pas as edhe një aksident. Në gjitha rrugët kanë qenë, qysh në 4 orët e para, të kalushme. Mas orës ka, përvles mas 4 orët pjesës e partë, menaxhimit, ka fillu edhe hapja e lagjeve dhe rrugicave. Kështu që ditën e dytë, pas borës, në gjitha rrugët e teritorë të komunës Obiliqit kanë qenë të hapër. Edhe pse një pjesë bukur janë pjesë rrugë regionale dhe pjesë rrugë e zonës industriale, mirë për gjitha kanë qenë të kalushme dhe të hapër. Kështu që ka qenë bukur mirë e menaxhushme, po mendojmë që bukur mirë. Kam pas shumë aksidente, po thuaj se çdo komunë, çdo qytet ka pas aksidente. Për fat, fatbarësisht, nuk ka pas në teritorin e komunës së Obiliqit. Kjo fale dhe bashkëpunimit të qytetarëve dhe apelit që kemi drejtuar si zyre kryetare të komunës, si drejtori që kanë kujdes të shuar në kohë të dimrit. Kështu që deri në këtë moment jemi këtë fazë. Zoti Gërguri, është debatuar gjatë çështja e termocentraleve, ndotja është një ndër qytetet më të ndotra në Kosovë, është ndër qyteti Obiliqit, pastaj ka pas disa intervenime me filtera, jo, për ka ankesat shumë të ende, si është situata aktuale? Se po, për ndotja se ambientit? Realisht ki drejt, jo vetëm qytetin maj ndotë në Kosovë, po mund është ndonë është ndër në rajon, edhe në Evropë. Gjendja ka fillu të përmisohet, bukur, do këshon falë investimin që jem të i bo edhe komunë Obiliqit, mirë po këtë rast edhe Keku. Më thonë, fillimisht është bo edhe një pjesë e filtrave veç që në vendosë, mi kemë ankesa kotë paskoshme, ka fillu pjesa hirit në fshatin në Dardejsh, për vlas të jezotë dhe të mbilët,
temerat po me ndryshe, ka fillu sistemi hidraulik i Hirit, në më falë komunës edhe presion që bunë nga unë e shtetarve, së dhe kemë një gjendje, matë mirë, se në të kalunën, mirë po prapje gjendje e ramë, les degradimi i ujrit, i ajrit dhe i tokës si që është bunë me dekada, me vite, normal do në kohë dhe për trajtim. Në shtë anon e vetë vi prej ati lokaliteti që është majnë dohtë në fshatë e Dardisht, edhe fshatë e Adës që prej këtë për rreth, ka përmisime dokshme, në këtë drejtim komuna obligit ka investu dhe bukur shumë edhe në mbrojtit e mjedisit, gjithësisht në gjelbrimin e brezave të sigurisë. Mu i me thonë që për s'pari herë është mbil gjithë kjoj numër i madh i fidonëve, drujve dekorativ, sa do pak me filtru ajrin, njërë që sa do pak me kona i filtri i parë në rast me qytetarin. Dikon bitë 18 km gjatësi, gjithësisht akset rrugore, Shkaba, Obileq, Obileq, Miloshev, Obileq, Mazgit, Obileq, Dardisht, pjesa e Fushkosovës, Obileq, Palaj, vazhdojmë në këtë vetë, më thonë gjitha, mos të harojmë dhe njësan, është i ndryt dekorativ jo mbilë dhe në gjitha oborët e shkollëve dhe ambulantëve dhe varezave, edhe atyre muslimon, atyre ortodokse, që në këtë fazë, po presëm këtë vitë të arshëm, të investojmë bukur shumë mbrojtjet mjedisit, falë angazhimi që është të bu këtë rase, drejtëria për mbrojtje dhe mjedis, dhe komuna, gjithësisht edhe në këtë raste dhe Keku, edhe operator tjerë që operojnë në tërtu në të komunës Obilisit, ka fillu me morë hapa pozitiv. Sa e në kënaqë shumë, duhet kohë, realisht, duhet kohë. Cilë është bashkëpunimi me Keku nësa i përket këtyre projekteve? Sa participën apo a keni ndo një bashkëpunim edhe me Keku në lidhje me... Po, realisht qështja e problemi zidhës për lasë të qështjes e mjedisit edhe ambientit, mas miri kom mërgullu qështja ligjit për Obiliqin. Si që dini ka kalu në ledzimin e parë në kuvendin e Kosovës, prej ligjit për Obiliq, ta është prej së me shurtu edhe prej pjesën e dytë të prej ligjit për Obiliq, edhe ato shumë mirë precizohet që një bukur shumë një pjesë do të jetë, do të qëkon në arsim shëndëci dhe mbrojtjet mjedisit. Më dhe vetëm ligji për Obiliq do e zjetë problemin madhor të stën ngarkuar. Kjo falë angazhimit të palë dhe shumë realisht këtë këtëarit komunës, që të në konë kanë qenë aktiv të dy vitet e fundit që sa do pak të ndryshon gjendja reale. Për fatë keqë komunë Obiliqit për një kodë gjatë ka qenë e shkputu në realisht me nivellin nacional, e thonë këto publikisht, pa hezitim, mirë po mardhonit kanë fillu të relaksonë, të njësë prej zyres kryeministrit, gjitha ministrit e linjeve, po ashtu edhe me donatorë. Në thonë kjo vrejtë në dy vitet e fundit, sepse kanë qenë të shkputra totalisht. Me Kekun kemë raporte, kemë fillu realisht raporte mardhonjet për të shme javore, mujore, dhe kemë konkret. Këtë vetë veç Keku ka shprej ga dishmeri me i kalu në projekte në vlerë kapitale afer në milion euro, kërkesave që di që ju ka drejtu bordit Keku nga zyre kryetarit, ata e me të drejtu zyre rrëvatore energjisë për pjesën e infrastrukturës rrugore dhe mbrojtje dhe mjedes. Kështu që i po presëm këtë vetë, është viti parë, falëni, realisht që i po ndonë bugjet Keku për dame që ka shkaktu dhe zhvillimit tërmë energjike që do ndodhin të ardhmen në teritorin e komunës Obiliqit. Flenë mu theksu se teritorin e komunës Obiliqit është 72% zonë me interes të veçantë, kështu që në atë zonë të veçantë, të më thonë, ka edhe zhvillimi termoenergjetike, ka edhe degradim edhe të ujtë e ajrit, realisht edhe kemë probleme në madhë të zhvendose se fshatrave hade, shqipitu, të armen lejthisht, si bëft e tutje. Mirë po, po konsiderojmë që mardhonjit kanë fillu mu relaksu, ka pa përmisimi dukshëm. Ta shpresëm vitin 2016, po shpresoj të jetë vitin barë, edhe për investimet kapitale, edhe për bashkëpunimin e ndërsjet mës Kekut dhe komunës Obiliqit. Mirë po prapë se prapë Kekut duhet me qenë të në kohën azhërë, sa i përket vëtës e mjedisit, me pas një mbulëshmeri, apo një marë një mos preventive që mus me ndohë të avarit që është din shpesh me ndohë për vlas me filtrat, njërë që mu regullu sa ma shumë gjendja e mjedisit. Sa i përket që është tretore, pak më herët keni fillu dhe ndërtimit disa tretore, duke pas parasysh se shumë rrugë janë edhe të rëzikshme nga kalimi makinerisë se madhe aty, shkaku i Kekut dhe transporteve të ndryshme që bëmë. Si është gjendja me tretore të komunën në Obiliqit? Fillëm e shfënderit, se më doshë po du me të regur, alesht ndoshta të tretore. Tretore të kemi investu buko shumë të dy vitit e fundit, jo mbi 7 km.
do shta këtë vetë e kemë projekt që i vazhdanë në vitin e arshëm. Po mbi gjitha ka qenë një trotuar i jash zakon shumë që është të ndërtu për shak të sigurisë publike që para qetë. Levizje e modhe dhe numri madhë që vëndojnë rrugën obileq mazget, gjithësështë obileq e mdësh magistrale dhe mazget, pjesa ka gjamija, fshatit, ka shkolla dhe lidhët prapë në rrugën Asam Prishtina, gjithësështë në rrugën kryesore, që është një gjatësi ofër 4 km, po ashtu është investu në 6 rrugë në qytet me trotuar. Pritet këtë vetë një investim që do tjetë në rrugën kryesore Asam Prishtina nga hyrja e qytetit dek tek Institutit Mjekësisë të Punës, që do tjetë edhe trotuar në drejqem, se kanalizimi fekale atmosferike vetëm e kemë përmbyllë këtë vetë, po ashtu më fshatin dardisht është investu në trotuar, rrëth 4 km trotuar, një grant, një bashkëfinancier realisht nga Komuna Biliqit dhe Ministria Poshtetit Lokal, me drejqem. Qëllimi është që mëran a këtyne 4 viteve, realisht të gjitha rrugë që qojnë drejt shkollën, drejt institucionet publike, të kenë siguri publike, të kenë trotuar. Probleme kemë pas në shtatë të vazhdushme, se për këtë dhe shpërënsimi të tokëve, po vlasfire së rritë, mirë po e kemë gjithë një bashkëpunim, së bashku me qytetarë. Vlemë të mu theksu që edhe bugjeti, kur është aprovu nga asamblea komunale, realisht ka ndodhë për së pari herë që informu dhe këshillat e fshatrave, edhe të lagjeve, është një bashkëpunimi jashtëzakonisht i mrekullueshëm. Takimet me qytetarë një metodë e re që në kalunën nuk ka ndodhë, se radhe ekzekutivi së bashku i bën projektet me po vlas i caktuar prioritetet me qytetar, i aprovon edhe zbashkë zakonisht edhe i kemi mbikëqyrë. Do çdo projekt cili fillon të implementohet para mos në paralogorin, gjithsesh projektin e kanë ato qytetarë, gjithë këshillat e fshatrave dhe lagjet ku investohet. Mënyrë që të dinë ata se çka do të investohet dhe cilat janë investimet që do ndo. Do gjithçka është një transparencë plot sa i përket investimeve kapitale në përzor lokalitet. Vlen me theksu sepse kemi investuar obiliqi me 18 fshatra dhe pjesa e qytetit, obiliqi të redhe i ri, më dhonë për të 2 vite gjithdo legalitet është bu një investim. Kemë bu një ndarje në njërë proporcionalit të investimin, nga fshati Kozaric, pika me e lartë malore që kemë, deri të këfshati Grabovc, që e lidhë komunën e fshosohës me të obiliqit dhe të drenosit, po ashtu e kemë edhe Kozaricën, vi kufitare ku kufizohë me komunën e Prishtines dhe me pjesën veri përendimore me komunën e Vushtres. Pozita geografike është bukur e gjanë, edhe këtë fond dhe i mbut gjitha investimet kapitale në çdo lokalitet. Se përket ka pas disa ankesa, se përket dëpës Mirashit, thëtë se kanë do disa investime, apo qëfar realisht si që ndonë gjendje ta është parësuj, se kënë pas të asë të shumë, i di ka pas shumë ankesa lidi me. Ka pas, realisht kini drejt, është një deponi regionale, që në menagjohet nga Ministria Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, gjithësish këmë dhe këja. Vitet e kalune ka qenë realisht një bombi kurdisu në shpesh e kemë thonë, mirë po këto mujtë e fundit ka fillu një sanim bukur, edhe në të morë me atë hapë, prapë fonë në bëkqyrës e drejturisë e mjedisit që është të në kohën aktive dhe merë raporte s'paku mujore për gjendin aktuale, prapë nuk është nivelin e knashtën trajtimi beturinëve të, e thejmë publikesht, dhe rrugët cëta transportohen zakonisht kemë probleme. Në atë deponi përpës menagjimit të mbeturina, problem dhe është të paracetet dhe numëri madhë që janë dhe ndacak. Êshtë një numër jashtë zakonisht i madhë që janë ndacak, sepse pozita geografike është e tilë që tri komuna veç janë në apërsi të ofër. Êshtë Obileq, Fushkosovë dhe Dreras. Êshtë bërë kërkes e vazhdushme mu trajtu, njërën matë më në shmetë mirë, ka gjithë, e ne kem takun një gjandje tilë, ka fillu, më ndryshu, po jëmë njërën të knaqme. Mirë po besej që në këtë vetë kome pos hapa konkret sa i përket menajim të asaj deponije. Deshta të pjusë e përket edhe fshatit Plemetin, gjendja aktuale. Plemetin, dhe në thëtë edhim, po gjithësi kemë pas asë e nasë të televizion e kemi vizitu, dhe në thëtë gjendja sociale është përthuaj se ende e mjerushme. Qëfar këni bërnë këtë drejtim? Apo të ndoni që të thithë një donacion edhe nga organizatat e ndryshme saj përket zhvillimit edhe të asaj zone, është komuniteti e Romë, sa mduket përgjësi aty të cilët jetojnë këtë gjendje? Realisht, fshati i komuniteti, po plasë fshati i Plemetin, është një fshat multietnik i përgjirë, nga dy komunitet matë në Shqiptare dhe Serbe, po është edhe Raja, Shkallije dhe Egyptian, është një fshat bukur kompot i përgjirë. Për fatë kështë përgjësi në të kalunën, fshati i Plemetin është trajtu në atë formën si depozitimi njerëzve që i kanë levis, po vlasë sidomos e komunitetit Rajë. Dhe hapat konkretu dy vite kanë qenë që kemë investu bukur shumë në infrastrukturën rrugore dhe në nduksore. Fol donatorve dhe fol komunës obiliqit. Realisht, sët fshati Plemetin, konin dhe qindëri funksional, gjitha lagjet,
gjithë gjitha lojgje, ndoshta kanë me të një tri lojgje që duhet më trajtu, se se pozitë e tjilë është e gjatë. Këtë vetë, jo në trajtu dhe vitin e kalun, realisht të ashtimve që të në 2016, jo në trajtu dy rrugë, fonë një grandit të USAID dhe Komunës Obligjit të implementu nga CDF-i, jo në trajtu tri lojgje në rrugë të rendit 4, është trajtu fusha sportive, është trajtu aneksi shkollës, është bogëlqerimi i shkollës dhe një pjesë e kanalizimit të fshatit. Është realisht është investu edhe në përmirësimin e rritjes energjetike, kam pas vështirësi bukur më dhomë me furnizimin e energjisë, tash aty veç që vendos, një trafo është vendos, do të vendoset edhe trafo tjetër. Kështu që ka investime të dukshme, realisht ka investime të dukshme. Këto dy vitet e fundit, shoqë që edhe komunitetet e serb është në nivel të mirë. Presëm shumë shpejt vitin këtë vet, është aprovuar edhe me kod buxhetor nga Kuvendi i Kosovës, gjithsesi Ministria e Infrastrukturës edhe URA, që lidh fshatin Blemetin dhe fshatin Hamidi. Një ulë e shkatrunë që nga lufta, që nga detyrë nuk është investu kur, këtë vit do të investohet, po besoj do të fillon dhe do të përfundon vitin 2018 një projekt mega i madh në kuptim për shkak të shumës që kam, mirë po që do të lidh pjesën e Qeçavicës dhe pjesën e fshatrave të Artakullit me pjesën e qytetit. Tash para mendoni për 16 vite pjesa më e madhe e fshatrave ka mbulë lëvizje dhe udhëtim në qendër qytetit mbi 8 kilometër, kurse po të ishte ura në funksion do të zbresnin për 2.5 kilometër. Kështu që edhe shërbimi edhe për neve ka qenë një kosto e madhe mirëmbajtja e rrugëve, edhe gjatëdimit dhe gjatë verës. Po besoj që me ndërtimin e urës, që është një projekt bukur i madh, do zgjidhet sa do pak edhe komunikimi i pjesa të fshatit, fshatrave të obligjit, po ashtu edhe atë pjesë e graviton në një pjesë bukur e fshatrave të mëdha të komunës së Vushtrrisë, sepse janë komunë fshin regionale. Dhe kemi një bashkëpunim njerëz zakonisht mirë. Jeni renditur si komuna e dytë në nivel të Kosovës. Po. Realisht, gape kanë zirë në po. Realizim t'il, unë për shak transparentës, unë du në theksu që jem zirë komune dy sa i përket realizimit të projekti. Realizimit projekti? Përndetit. Mos harrojm sekretari komunës ka orë me një premtim 4 vjeqar, ne jem vetëm për, kjo është vetëm mandati i dytë, po vlasë vetëm viti i dytë i qeverises, presim që këtë vetë me mbulu, realisht me mbulu pjesën matë matë të premtime, mirë po, atë shumë është bo dhe jashtë investi, jashtë aty në prioriteteve, kështu që katër vitet e ardhshme, do ta ju dyfishojnë, po katër fishojnë investime që i kanë bërë. Po ashtu vlerë theksu që edhe Departamenti për Demokratizim pranë në SBS e ka shpallë kryetarin e komunës së Obliqit si kryetarin më transparent dhe bashkëpunues në nivel të Kosovës, që për neve ka qenë njerëz zakonisht një privilegj i madh që na prini kryetari i komunës këtë rast gjatë Qafërgashi. Do me theksu edhe një element, bashkëpunimi ka qenë këto dy vitet e fundit njerëz zakonisht i madh edhe me rrezikat ndërkombëtare. Komuna Obliqit për sfarë herë bëhet me një shtëpi të pensionerëve që nuk ka qenë kur, s'ka pas kur, pensionerë nuk kanë pas shtëpi, me qendrën ditorë sot është, fol donacionit të IOM-it, gjithsesi programi ka qenë Beautiful Kosova 2-shi, sot projekti është ofër mbi 147.000 euro. Fol donatorëve, këtë vit Obliqi ka ofër 28 km ndryqim 3 LED, normal bashkëpunim edhe me donatorën, këtë rast edhe USAID-in, edhe IOM-in, edhe UNDP-in, edhe CDF-in, në më dhonë që për sparë jërë komuna Obliqit bërë me një ndryqim funksional në bin 28 km ndryqim funksional LED. Normal, ka qenë plani komunal për energji eficiente 2014-2020, e sponsorizune nga USAID-i, që ne ka hapë rrugë dhe mundësi. Po ashtu për sparë jërë bërë edhe dezinfektimi, sa e përken qeshës mbrojtjes e medisit, për sparë jërë bërë edhe dezinfektimi qytetit nga mushkonjat, që ka qenë, diçka po flas karakteristike për ne që në të kalunën nuk ka qenë, dhe ne kemë përshëndet, është se fokus të veçantë ka pas në qeverisën e Zotit Gashi, ka fokus, ka arsimi dhe shëndetësia. Komuna Obliqit për të dy vite ka ndonë 100 bursa për studente e Komunës Obliqit, më ndonë 50 sosh në vetë, për spari jërë ndohat edhe bursa për shkollën e mesme, gjithse shkollën e mesme Hasan Tasini, kodri profesional, që do të me cekë, për spari jërë në Komunën Obliqit bëhet kontrolimi sistematik dy erën vetë në gjithë në zënzëve të Komunës Obliqit, për spari jërë Komunën Obliqit punën në dy ndrime karika stomatologike që këmë fësë, për spari herë punon pandërprerje dhe ambulanta në fshatin Brezhnis dhe Kozaric. Për spari herë, me në këtune ditëve, do të bëhet me sistem të ujësijel të fshatin Brezhnis dhe Kozaric. Me një sistem të rishë që ka fillu kote 7-8 vite, mirë po falë bashkëpunimi të jashtë zakon shumë kryetarit komunës dhe kryetarit komunës e Prishtines, këtë rast edhe kompanisë të ujësijel të kur Prishtina, veç është bëhë pjesa investim bi 250.000 euro. Për spari herë, lidhët Komuna e Prishtines dhe Komuna e Obliqit me një rrugë të re, gjësirë fshati
Vrezhnicë dhe fshati Barile, projekt mbi 250.000 euro. Për sfarë herë lidhet prapë në një aks tjetër fshati Bërnicë, komuna e Prishtinës dhe fshati Mazget. Për sfarë herë aty tash jemi është ndërtuar rrugë, investorët thonë se veç është bë, do të jetë edhe një zonë industriale. Ashtu kemi caktuar për vlasme vendim të asamblesë komunale, për esëm shumë shpejt që atë zonë ku është ata aktorë tokë, të jenë në shfrytëzim të bizneseve. Jemi të punuar në atë drejtim, ditët në vijim do t'ju informojmë edhe juve si televizion, do të jetë një konferencë dhe sesion ndërkombëtare, thithja e investitorëve jashtëm. Qëllimi është zbutja e pavarësisë, që të është fokusi më i madh, që aty të presin investime sa më të mëdha në mënyrë që pavarësia zvogëlohet në mosën minimale. Doan, për dy vite ka ndodhë bukur shumë, ma shumë gjëra që ndoshta edhe qytetarët, edhe vleme theksu se kemë qimë komuna e parë nivel të Kosovës që i kemë vitu prejnë nga ambasada holandese e mërimi rrugëve. Për s'pari e realisht ka ndodhë dhe është kry, ndër komunat e para kemë orë grandi që kemë kry. Për s'pari e realisht, po e thekse për s'pari e realisht, për s'pari e ka ndodhë edhe numërtimi që është një standart i ri, numërtimi i lagjeve dhe i fshatrave dhe rrugëve, veç është proces të mbylljes. Kështu që nëse ka ndodhë diçka që e mojmë me harru, nuk e di mirë, po komuna e Tbilisit për mojmë me thonë që drejtoria për mjedis, drejtoria për zhvillim ekonomik, gjithsesi sektori i bujqësisë për sfarë herë ka ndodhur subvencione për blegtorët e komunës, për fermert dhe për bujqësit. Domthonë gjitha këto fol kursimeve që i ka bërë kryetari i komunës me një politikë shumë transparente, shumë mirëfillt, kursimeve në telefon, në derivate, darka dreka, është rritë investime, po vlasë është rritë numëri bursave dhe është bu gjithë të investime. Vlejmë me theksu, sepse për dy vite, kemë pas një buxhet prej 2.204.808 euro, falë donatorve, investime kemë në bilesh 4.231.164 pik 20%. Investime, dhe sa të ke pas parasysh budget aty përfshin edhe pagat e... Me ditjet, realisht. Budgeti për investime kapitale për vitin 2014 ka qenë 1.227.000. Vitin 2015 ka qenë 977.000. Mirë po, e kemë dëfishu fol donatorve dhe investimeve tjera që i ka ndodhë komunë në Tbilisit. Vlerë me theksu që i qytetë Tbilisit nuk ka pas kanalizim. Vetën këtu dy vite janë investu 14 km kanalizim. Gjithsesh 14 km e 727 metra. Trotuaret të përvles kanalizim atmosferik dhe fekal mërinë 17.557. Rrugë të asfaltura për dy vite janë 41 rrugë, gjithsesh 37 rrugë dhe 4 rrugë ulesë janë trajtu për sfarë herë si model me kubza. Trotuar qruar janë 7 km, 252 metra e cekat më erët, po vazhdojmë rrugë me zhavër, të randit katën, deri në këtë fazë, janë shtru mbi 15 km, i jemë realisht trajtimin e rrugëve, kërkesa është edhe për 35 km rrugë të pa trajtune, mu shtru. Kështu që i ke marë një mision që s'pa ku qytetarë në Tbilisit, gjëse qytetarë në teritorit këmuzë në Tbilisit të nëzirëm nga bolta. Ndëri që me thash është 28.393, vlenë me theksu që i ndërtu dy anekse shkollore në fshatin Mazget dhe në fshatin Kozaricë, sepse ka qene pamjaftushme hapsira për mësim dhonje dhe për mësim dhonje të atyre. Që vlenë me theksu, realisht fshatin Mazget është buë një investim bukur i madhë në rjetin e kanalizimit dhe në mbrojtje të mjedisit. Edhe në shëndetësi, po ashtu është investu bukur shumë, në gjdo ambulon, në gjdo që këmë e fëtë, më dhonë, është restauru, është renovu, është funksionale, po edhe shkollat, më dhonë, gjitha shkollat jënë renovu, jënë restauru, presëm këtë vetë edhe ndryshime në shkollën e mesme, gjithësht në objektin e shkollës mesme, dhe tjetë një projekt bukur i madhë, hyrja e shkollës e gjimnazët dhe teknikës, dhe të botë edhe fusha sportive, Ardasht realisht, ardasht e komunës e Tbilisit dhe ka një lejnë të mirë, se dim veç i në njëftu, për sëpari e të të bëhët me shpit kulturës të rej, një projekt bukur i madhë. Se përket aty të arsimi, para disa ditësh, o para sa kush ka pas edhe disa ankesa, ka pas edhe disa informaciona në për portalet në ndryshme në përlojme se po e mëruen, në thot, në për arsim familjar, njerës të afër, militant partijak, sot që ndronë kjo? Tash, realisht, roli opozitës është gjithë e ndoshtë konstruktive. Mi po dhëtë me qenë një opozitë konstruktive, sepse ata gjithë dhe dinë që i pjesa me e madhe nuk e më të mërru, në arsim në shumë në mërim, po shumë për me sistemit e konkursit, dhe unë e di që vetëm vitin e kalumë dhe këtë vetë, kam pasë dështë nëmbi 250 konkurse. Asë dhe një kërkes dhe vetëme nuk e kem pasë për vlasë për një konkurse, që kështë transparenca e plotë.
Onë që gjitha njerë që kanë posë kriterë, nuk është ku në posë po vlasë njëfësis, gjitha herë e thamë ato, kanë tentu 2-3 herë po vlasë me një losë, mirë po ne mi gjitha jemi qëtëti vogële dhe dojnë një përkushere tash. Dikun e ka rënë dashur fati me punë sot dikush, po konsideroj që nuk ka, e them me plot përgjegjësi të plot, se ndodh për sipas herë marrin pjesë, ju e dini që edhe jeta në Kosovë po vlas e të ngoni monitorat drejtori të arsimit, e koni marveqe me Ministrinë Arsimit, shtu që mund më zonë fakte që ata në rekomandit të time nuk nxjerën diçka tjil. Në të kaluren po, në të kaluren ka ndodhë në që jënë buhe mërimit të drejtarve dhe të mësim dhëmzve, pa kontrat, pa konkurs, njërë që vitin e kaluren di inspektorat e arsimit, ka rekomandu drejtorin Departamentin e Arsimit, që me rihap ato kontrata, për lesë ato vendet punës që kanë qenë të sistemun pa kontrat, pa konkurs. Kështu që drejtoria e arsimit e ka bërë bukur një punë të madhe det synimit realizimit që ka si drejtori normale se fokus ka arsimi, mbi gjithë edukimi i brezave të ri është parakush për një standard të jetë më të mirëtar në për neve. Kjo është edhe misioni që ka kryetari i komunës, tash po presim të vitet në vazhdim. Do të jetë akuza mirë, po unë e them çdo herë që puna e vlerësojnë. Folim për shumë investime, kapitale, investime të ndryshme, dhe në thotë në komunën e Obiliqit që i keni adhi dhe tash. Qëfar keni bërë dhere me tani në zbutin e papunësisë? Po. Nësa më duket, nëse nuk gaboj, nëse gaboj, më korizot lutëm, ka qenë një premtim apo një marveshë e Zotit Gashi me Korporata Energetike të Kosovës për punësimin, apo si ka qenë, pasi në e kam si thojnë, do shta jo informacionin e plot lidhe me këtë? E, kështu realisht, ki drejtë, se do shta me lomë për pjesën e fundit, se ka qenë fokusin bëtë gjitha i kryetarit komunës edhe si ekzekutiv, që të tjetë punësimi. Me projekligjen, për obilishim, parashitë mund që në kushtet barabarta gjithë që të arta me pas përparsim. Kushtet barabarta, e thëmë që të komunës obilishit, do tjetë i punësun. Po ashtu dhe ne më marrëm të mirë kuptimin që ka në shukotari i komunës me Kekun, kushtet barabarta do të ketë përparësi qytetari i komunës e Obiliqin. Kushtet barabarta, po lasë dëherë. Besoj që ka kohë dhe të mjaftushëm të gjitha profileve që mundet të mjëdhonë komuna Obiliqit gjithësht këtë rasë gjigondit Keku. Qëllimi ka qenë edhe vazhdo me që shkolla mesme teknika a Sandasini t'i këthejet renomeja viteve t'kallune që ka qenë një vend gjenërim për kohëtët e rian Kek. Kështu që vitet arë, këtë vetë presën për vlasë edhe bashkëpunimin jashtëzakonisht madhë se përshat shkollës teknike dhe kuadrave cilët dhëtë mund të angazhohen me anësunit Kekut. Problemu dhe kësu për vlasë edhe ka pas investimi bukur të mira, ndoshta shifra në për momentin nuk e kemë të investimit, ka pas fabrike e reciklimit, për vlasë që ka pranu mbi 50 punëtor, gjithë kanë qenë ka komuna Obliqit, ka qenë fabrike e tjegullave edhe tullave, tjegulla kryesisht Apollonia, që 3-4 jetë, më dhonë, ka marë, ka 50 punëtorë të komunës e Obliqit, që përdikun për 3-400 vende. Po, ka qenë edhe pakti i partneritetit publikës social mes UNDP-s dhe komunës e Obliqit, një partneritet bukurim, i e tu 2 vitet e fundit, që i ka arrit minimum dikun e 30 vete dhe më punësu. Edhe në shumë biznise ka posë edhe vend punësim, s'paku në një vjeqar apo 2 vjeqar. E di që javët e kalune është themelu edhe shoqata të Llagoni i Grave, dikun një 8 gradë, 10 gradë të Shqipunën që jenë vetë punësu, me një projekt që ka financu UNDP-a dhe komuna e Obiliqit. Presëm partneritet të armen, por mbi gjitha fokus dhe tjetë edhe punësimi, po besoj i gjdo njëri që ka me posë punësi, mu punësu në kjerë. Me leqë... është inauguruar dhe objekti i rrobaqepsis. Po, Talagoni. Po, lësë është një projekt mes UNDP-s dhe komunës Obiliqit. Ka fillu të 20 e fundit, është realizu tani, ka sukses, po prejsëm si zhe dhe pëjtyjnë. Po zim që edhe aj projekt të Llagoni të ketë rritë sa ma shumë numrin e të vetëpunësuarve. Mirë, po në bitë gjitha që ka prejsëm që zonë industriale të rigeneroj vendet jashtë zakonisht më dhe të vendet punës. Kemë pas takjeme dhe kryetari i komunës ka pritë një takjeme dhe përfaqësues të ambasadës austriake edhe drejtore në votës ekonomike austriake në Kosovë dhe ish kryesuesin e departamentit të OSBE-s, ish deputet i kuvendit austriak dhe ish kryetar komune dhe kryetarin e komunës Lenz, mos gaboj, pritet shumë shpejt një vizit të duhet një qytetin austriak. Njëra mundësimit është bashkëpunimi ndërsjell të mes komunës sonë dhe zhvillimi të ardhshme me fokus veçanë zhvillimi ekonomik dhe social, cilë dhëtë mund të zvoglëndën në mosën sa dhëtë të vogël për punësinë. Që është synimi jonë, me zonë industriale synojmë që s'paku të kemi investitor realisht potencial serios,
ku do ndërtohen fabrika, prodhimi po stadione, varësisht prej kushtet që do të përcaktohen me atë pjesë. E përmend edhe pak më herët, jep krejt në fund të dhjeshta vetëm edhe një pyetje sa i përket shpërndësimit të pronave në Hade. Cili është problemi tani? Thatë se kanë fillu të zgjidhen probleme, po me sa duket e ndë qëndrojnë disa probleme të pasur. Po, në e leshtu, këtu, sa i përket që është se shpërndësimit, në të kalumë është marë Ministrija Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor. Lohet Gja Hadja e Rejo është ndërtuar në fshatin Shkambaj, ku ka qenë një pronë komunale dhe një pronë publika të, është ndërtu si fshat. Realisht nuk ka përfunduar ndër projekti për fatkeq, edhe pjesa më e madhe e flotit Hadën nuk është vendosur ende. Edhe me projekt strategjin e zhvendosjes 2014-2021, është para paqe që tash veçin këtë fazë është duhet më zhvendosë gjitha Hadja. Për fatkeq, zhvillimet që latë kanë ndodhë janë që Hadja ende nuk është vendosë. Ka fillu për flas eksploatimi i mjes rrethet së të ngjitur nga pjesa e Sibosit jug perëndimor, që është fshatin Shipitull. Jemi në një fazë që ende as vetëm vetëm edhe keku këtë rastë dhe ministria se cilë dhe hapat e arshu. Mi po mbi gjitha ne garantoj që orkot komunës së Vlisit që do të jenë për kras, do të jenë zëri i tyre çdo herë, me anë mundësive ligjore. Mi po çdo herë vendimi për shpallë zonë me interes të veçantë në në cëngën komunës së Vlisit edhe në marrën e përgjegjësisë direkte. Mirë po prapë se prapë kryetari, angazhimi i palëshëm do të jetë që të bëhet shpërndësimi në mënyrën më meritore, në mënyrën më të mirë. Mos harrojmë se ata qytetarë e vujnë një arsye për shkak se ata po zhvendosen për i troje stërgjëshore. Po vendosen në një lokalitet të ri, kështu që kanë me pasë përkrat një aftushme. Ne kërkujmë sa ma shpejt u lesi të gjithë dhe varë ngërë që ta që i kanë mes veti, një që të fillan Hadja të dislokuhet, gjithë fshati Hade, po ashtu edhe pjesa e fshatit Shqipitull. Që zesh lagja Krasniqi, lagja Mjekiqi, lagja Mirena, po ashtu pjesa e lagjes Mirena, lagjes Grajqefqes, lagjes Preniqi, njërë që sa të përfundon Ajonkthi, sepse në atë pjesë nuk është investuar kur. Këtë vetë, vitin e kalun e kemë bu një projekt propozim, ka kalun në Asamblejnë Komunale, për s'pari herë, po investohet në fshatin Hade. Kemë patë arsyshëm, për shak zhvillimi që të ndodhë, dhe ndërtohet rrugë e rej që da lidhë fshatin Hade me pjesët tjera të lagjes dhe dhe lidhët në aksin rrugor, po e lej Shqipitull. Në do tjetë investimi parë, mrena 16 vite që ka bu në erë, komuna Vliqit në atë pjesë. Cëtajtën projektet që pritët të realizohë në vitin 2016? Po, vitin 2016 pritën shumë projekte realisht, sepse për këtë infrastrukturës, në toksore dhe në bitoksore, rrugë, trotuare, ndriqim, po vlenë me theksu që do tjetë projekte në të përmjetë matë bashkët edhe ure plemitinit, do të fillën së ndërture dhe shpia kulturës, që është një projekt bukurin madhë, po presëm shumë shpejt që pjesën e dytë me rishikim të vëgjitit të fillën edhe ndërtimi i shkollës së re, fillimi i shkollës së re në fshatin Lajfisht. Këtë vit po shpresojmë që fillon edhe ndërtimi i objektit qendra regjistrimit civil, ku do të zhvendoset. Komuna e Re do të fillon të ndërtohet. Komuna e Re ka qenë një projekt i Komisionit Evropian, ka qenë ai 5 herë famshme. Këtë vit përmendimit i kemi marrë që do të fillojmë mbi 15 janarit të tutje. Kështu që Obiliqi vitin 2016 do të jetë një kantien ndërtimi, që në 2017 do të na nxjerrë është premtim edhe do të jetë konkret i realizueshëm, do të jetë edhe përsparje, do të ketë edhe një shesh modern qytetë Zavilliqit, këtë rast qytetë Zavilliqit. Mirë po, unë e ju kështu dhe juve si televizion që mi për cilë punime të ashme cilat do të ndodhin. Se ndëndozit do të jetë një kanë tjerë, do të merë edhe një pomje tjetër. Po ashtu, po du me theksu që shumë shpejt dhe banesat bloku i banesat të Hadës, shumë shpejt do të kalim pronën komunale dhe ajo pjesa e hyrja qytetit që është kryetari shpesh e ka thonë është edhe një horror, aja do të fillon, do të mu trajtua e pjesë gjithësisht rënimi aty në objekteve që janë i gangrenë, do të lirohet aja apsirë që qyteti Obiliqit merë një pomje këtë ndryshe. Po shpresojnë që viti arshëm do tjetë dhe përfundimi i këti 4 vjeqare, mirë po Obiliqit do të ndryshën. Realisht më atë motën ndryshimi po vjenë, unë e kësha thonë ndryshimi triumfat në Obiliqit mas 4 vjetë, po presu. Është caktu një vend për statuin në nështereze. Qysh në qeverisin e më hershme. Dhe kam beta ashtu si pezëll, thëm ashtu. Pse... O sheshi, realisht. O sheshi në Tereza. Pse ende nuk është vendosur? Cilat janë problemet që po zvarrit edhe nuk po vendoset shtatorja në Tereza? Realisht, nuk është problemi. Ne kemë një mandat shumë shkurt, gjysë mandati, 2-3 vite, dhe kemë trashigu burqet më atë jarë zakonshme, pe qeverisis kalune, 1.300.000 euro. Më dhonë, s'pa kusaj kanë qenë të deklaruara, a i ka qenë një vendimi ma herë shumë. Busti i sheshi në Tereza, shko që është dojmë rrugë, për flasë sheshi aty, statuja e, falni,
e atë mjashorit, gjithësht palesa sportive atë mjashorit, që nuk ndoshta nuk e përmena me kohë që aty është bu një investim, bini 140 mjerë dhe është funksionizu. Mas 9 vite është funksionizu për së parjerë palesa sportive. Ku tri të Obiliqit po kanë mundësi, mi zhvillu aktivitet të rinore dhe sportive atë. Sheqja se Zhelivoda, Fari Fazliu dhe aje pjesë. Realisht aje ka ndodhë një zvaritje vazhdushme. Vitet që po vinë po vlasin planifikuar dhe ndërtimi edhe i shumë busteve tjera, gjithësht heronjeve dhe njerëz që kanë sakrifikuar për këtë vend. Po mundësitë buxhetore janë aq shumë të limituara, sa që është e pamundshme ndoshta të investohet. Mirpo Nëna Terezë e meriton vendin, e ka vendin për atë arsye dhe është marrë vendi më meritor, është sheshi i qytetit që është quhet Nëna Terezë. Shumë shpejt besoj që edhe kryetari do të ketë. A ka pasur presione të jashtme, do të thotë, për mos vendosjen e shtatorës në Terezë? Siç ka pasur pretendime, do të thotë, nga disa grupe të ndryshme, do të thotë. Jo, real, unë e kisha thënë që kanë qenë grupe të marginalizuara, grupe të vogla që realisht nuk ndikojnë në një qenien tonë të përbashkët aty. Dhe e thonë me pletë përgjithsi, mirë po për shkak e besoj që vetëm buxheti i vogël ka qenë, që nuk ka mujtë në drejtim që bustet dhe akomodimi i njerëzve më merituar të kombit, mu drejtu për shkak të investimeve kapitale që ka qenë Komuna Obiliqit, që kjo është edhe fokusi, arsimi, shëndetësia dhe investimet që ka qenë përgjithsia jo. Mirë po besoj që i kryetari me një bashkëpunim të mirë fërdhën me donatorë dhe të zgjedh, po vlasë dhe ndërtuot edhe busti në Terezës. Kjo pa dëshim, që se është shreshi, ku së dështë në Tereza. Mirë, zoti Gërgure, një falenderoj shumë. Falenderoj për ftesën. Nëse kam bjetër diçka, pa thënë saj përket lirisht. Une, sinqerën, ndoshta kam me diçka mullet me i se gjithë dhe ndoshta për ta minuta që kur nuk mund e me rumblaksu, që është bu një punë bukur e madhe këto dy vite, edhe do të gjimbe si me siguri ku tjera mundësimi në vëllon. Unë falenderoj për mundësi që nga dhe aspo, ku sa do pak me qenë sa me ofër shikusit ju, ndëgjusit ju, këtë rasët që të artë Komunës Obiliqit, me pon nga ofër se si është gjendja. Unë edhe njerë këtë fillin vitit gjithë qytetarëve të komunës edhe shikuesve të ju urime shëndet mbarësi. Faleminderit. Faleminderit për shpjegimin. Mirë të dashur, kaq ishte sa i përket antipodit për sonte në kuadër të emisionit katror. Ju vazhdon të qëndroni me tepra në ekranet televizive të Fort Channel. Emisioni katror do të vazhdojë deri në orën 24 ku pastaj nga ora 24 do të shoqërohemi me emisionin tuaj Më të dashur First Minute.